Shpat Kasapi u përcoll për në banesën e fundit. Familjarë, miq dhe kolegë i dhanë lamtumirën këngëtarit i cili vdiq në moshën 40 vjeçare. Në Tetovë pati dhe homazhe për artistin. Këngëtari vdiq në Itali ndërsa po ndodhej atje për disa kontrolle mjekësore për djalin e tij. Aktori i njohur Rezart Veleshnja ndau një video emocionale të krijuar si homazh artistik për këngëtarin Shpat Kasapi duke shprehur mirënjohje, respekt dhe vlerësim për figurën e tij. Në videon simbolike që përshkruan skena mbështetje dhe dashurie, Veleshnja shkroi, Mbi 3000 njerëz për ty o vllai im, Shpat, kaq zemër të mirë kishe. Mesazhi preku ndjekësit e tij, të cilët po e ndjejnë dhimbjen dhe përshkrimin e fortë emocional. Në varrim u mblodh një numër i madh miqsh dhe kolegësh, po ashtu dhe fansash. Në mesin e të pranishmëve u panë këngëtarë dhe kolegë të tij, figura të njohura si Blero, Drilon Hoxha, Erik Lloshi, Rezart Veleshnja, Andueli, Burim Hoxha dhe të tjerë. Të gjithë të pranishmit shprehën ngushëllime të thella për familjen Kasapi, duke konsideruar humbjen e këngëtarit si një mungesë të madhe për skenën muzikore shqiptare. Lamtumirë, Shpat Kasapi. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.